Mich jüdische un jundiek jületzoi dhe jam këtu me vëmëndje, sidomos në këtë kohë kajtë vështirë. Kur e kam pasur bindje qysh ngryhet herës se vetëm së bashku mund t'ja dalim me kokën lartë, një sfide kaq mbarbotërore që ka vënë në vështirësi shtete të mëdha dhe të fuqishme. Lexoj shqetësime reale, përpiqem dhe përpiqemi t'i adresojmë, por edhe jo pak dokra, sharje, mallkime që burojnë nga padituria e thellë, nga padurimin rritje ose nga dyja bashkë. Nuk kam asnjë problem personal me to. Fyret dhe akuzat personale kam ditur qysh ditën një që do të shtohen, sepse e tillë është kjo luftë, dhe ju kam thënë, më bini mua sa të doni, por mos luani me zjarrin, që mund të djeg ju, njerëzit tuaj më të dashur, dhe vetë Shqipërinë, si çdo gjë dhe po djeg, nga ato vende të cilat janë pak krahasimisht më të forta se ne. Në ndërkohë që ne po hapemi çdo javë më shumë, është, sidoqoftë, shqetësuese që flitet pa lidhje, deri në pikën që kur duket sikur flitet nga hëna, jo nga ky planet, ku mirë nuk do ta besosh qeverinë, mirë nuk do ta shohësh me sy kryeministrin, po mjafton të shohësh çfarë bëhet rreth rrotull nëpër botë për të mos folur mbrapsht. Keni me mua, s'ka asnjë problem. Vazhdoni. Po a ka mundësi të më thoni ku lidhen gjithë ato fjalë pa lidhje me rezultatet që kemi arritur deri këtu? Vendi me numrin më të ulët të vdekjeve për 1 milion banor në rajonin tonë dhe madje edhe në Europë? Shqipëria. Vendi me numrin më të ulët të shtretërve të zënë në spitalet COVID? Shqipëria. Vendi me numrin më të ulët të përdorimit të respiratorve? Shqipëria. Tani, si mendoni ju që shani dhe mallkoni pa pushim? Nuk kanë lidhje këto rezultate me gjithçka kemi bërë, pikërisht me këto masa që kemi marrë dhe me hapat që kemi hedhur deri këtu, në kohën e dur dhe me gjatësinë e dur, pa shkelur në asnjë moment në asnjë rast kalbur? Apo mendoni se Covidi i ka marrë me të mirë shqiptarët ose kush e di i ka frikë se janë trima dhe ta japin në lulet ballit, po u dole përballë? Jo, mërë miq, janë pikërisht masat që kemi marrë. Është pikërisht strategjia e kësaj lufte dhe taktika e veprimeve të çdo jave që kemi ndërmarrë që na kanë sjellë deri këtu. Falë natyrisht, pa dyshim, shumicës dërmuset, njerëzve të këti vëndi, që sytë i përdorin për të parë, veshët i përdorin për të dëgjuar, mendjen e kanë në punë, jo në hava, dhe e kanë mbështetur plotësisht strategjinë me sjelljen e tyre super të përgjegjshme, super qytetarë. Jo po pse oraret kështu dhe jo ashtu. Jo po pse pensionistët nuk dalin, pastaj po pse pensionistët po dalin, jo po pse gratë me fëmijët mos të dalin, pastaj po pse duhet të dalin gratë me fëmijët pa burrat, jo po pse është una mbyllur, pastaj jo po pse është una hapur. Hyp se të vrava, zbrit se të vrava. Po kur thonë disa, pse na informon me Facebook, si mund të drejtohet shteti me Facebook, që është ky komunizëm me Facebook, etjer, Facebook, a thua se i ka futur njëri me zorë këtu në këtë faqen tim në Facebook, dhe a thua se këtë faqe unë e kam për sytë e mi të bukur. Dhe jo vetëm e vetëm për t'ju informuar, për t'ju sqaruar, për t'ju ndihmuar sa të mundem dhe për të komunikuar drejt për drejt me ju, hapur, pa dorashka. Jo po pse nuk përgjigjesh komunist, jo po pse kështu o sultan, jo po o legend pa dinë iman që ta është me popullin, se populli po vdes, se populli është dele, se populli ktej, se populli andej, po mire ka ky popull, po me këtë popull që e gjete, po të gjeti, ori, jeni vetë apo. Jeni vetë apo i ke lëshuar plumbat përfundimisht. Flasin disa populli, po lidhje s'kan. As me popullin, as me atë për cilën flasin. Po prap flasin dhe nuk pushojnë. Mendjen po, e kanë pushim. Miq, ne nuk kemi ardhur kot dhe këtu. Dhe nëse i kemi shumë mirë, shumë mirë, tre rezultate kryesore të kësaj lufte. Numrin e vdekjeve për 1 milion banor.
numrin e shtretërve të zënë dhe numrin e pacientëve të intubuar mes jetës dhe vdekjes. Kjo s'duhet na bëjë të harrojmë se ai armiku i padukshëm nuk është fantazm dhe nuk ka ikur. Virusi është këtu, është prapaderës dhe është matan dritarës shtëpisë. Është rrotullnesh sapo nxjerrim kokën nga shtëpia. E dini që e kemi hapur aktivitetin ekonomik më shumë se sa shumë vende të tjera? E dini që vetëm një pjesë e vogël e njerëzve sot nuk e kanë ende të mundur të shkojnë në vendin e tyre të punës? E dini që në Itali nuk lëvizet ende nga një komunë në një komunë tjetër, po që në Greqi, tani që do filloj faza 2, nuk lëvizet dot nga një prefektur në tjetërën, e dini? Nuk po shkoj më larkë, por po ju pyet sepse lexoj dhe dëgjoj shumë që flasin, jo tër bota u hap, jo vetëm ne kemi mbetur mbyllur, jo komunizmi këte, jo diktatura ande, jo mor jo, nuk është e vërtet fare, po fare fare. Ka folur sot me kryeministrin e Danimarkës, gjëre dhe gjatë, dhe prap dhe prap njësoj si në të tëra bisedat me miqt dhe kolegët e mi kryeministra në për Europë, e njëta gjë, të njëta dilema, dhe e njëta vështirësi e jashtëzakonshme në raport me vendimarrjen, sepse në fund të ditës, nëse lufta merr për keq, përgjegjësinë e mbajmë ne, liderët, sepse këtë detyrë kemi, nuk e mban askush nga ata që nuk duan të kuptojnë, po vetëm të fantazojnë dhe të mallkojnë duke folur për qartë. Ministra e Shëndetësisë ju informoi për masat e reja lehtësuese, për zgjerimin e zonave gjelbra, për hapjen e aktiviteteve tjera në 4, 11 dhe 18 maj, për lehtësimin e mëtejshëm të riadhësimit dhe me radhë. Do t'i sqarojmë dhe do t'i risqarojmë në vim, por ju lutem gjithve, këtu nuk luhet dot me zjarin, këtu nuk vihet dot baste, këtu nuk bëhet me hajde mërhape, se dali ku dali, se dim ne, kush, këtu nuk mjaftojnë as ligjet, as kodi penal, as policia, as kontrollet, as ushtria po doni, nëse nuk jeni ju të gjithru rojet shëndetit tuaj dhe familjes suaj. Në thelb, dëngla dhe dokra dhe shumë kujt tu, më shqetësojnë vetëm për një arsye. Kanë frikë nga papërgjegjshmëria dhe ignoranca që mund të marrin qafë të paditurit dhe familjet e tyre, po edhe njerëz tjerë të pafajshëm. I lutem mos e diskutoni më faktin kryesor. Ky armik është real, është mes nesh dhe ky vret. Deri kur dal vaksina, ky virus do të jetë vërdall dhe ne e gjithë bota do të duhet të ndryshojmë që të gjithë pa përjashtim, qasje, sjellje, mënyrë të menduari dhe të organizuari të jetës sonë të përditshme. Harrojeni se mua më pëlqen dhe më vjen përmbar t'ju tregoj kufit e lëvizjes, t'ju informoj se ndalojeni nesër të lëvizni këtu, ndalojeni pas nesër të lëvizni atje, t'ju flas për ditë e për ditë për pse në gjithë këtij deformimit lirive dhe të drejtave tuaja. Përkundrazi, kjo është periudha më e vështirë e jetës sime politike. Dhe përballja më e jashtëzakonshme, me vendimet më të vështira dhe më të sikletshme që duhet marrë se këtë detyrë kam. Shumë kujt ndër ju i duket se të qeverisësh është jetosh rehat, të pasurohesh, për fat keq, por jo, as pak, të qeverisësh është rish pa gjumë. Dhe si që thoshte François Mitterrandi, të jesh vetëm në maj, ku frynë erat nga të gjitha anët. Nuk po ju qajm, sepse e kam nderë dhe e kam pasion këtë punë. Po haq gabim, jeni, disa nga ju, kur flisin këshu, sa ju siguroj që po të më thoshin sot, ik nga kjo zyrë, mos u merë më kur me politikë, sepse po i ke ti, Covid-i do iki nesër, sot unë do isha duke ju dhënë lamtumirën me lumturin më të madhe. Unë po bëjmë më të mirën time. Dhe falë një skuadre, që shajni sa doni, përgojojni sa doni, po të bënë më të mirën e vetë, sot Shqipëria ka bërë më të mirën e mundshme në këtë luftë. I lutem të mos bëjmë si lopa. Të mos e bëjmë si lopa.
Tani që po hapemi, nëse ju nuk vazhdoni të jeni rojet vetes e të familjes, unë nuk do mundem t'ju mbroj dot më jetën dhe shëndetin, si deri sot. Ju lutem, kjo nuk është loj, ju lutem, kjo nuk është bast, ju lutem, kjo nuk është me dalim ku dalim. Jo, ne kemi vetëm një rrugë nga duhet dhe do të dalim. Rruga që na nxjerr me rezultatin më të mirë, si që kemi deri sot, në mbrojtjen e shëndetit, të jetës dhe të dinjitetit të këtij populli dhe të këtij vendi. Të tjerat janë të gjitha dokra.